Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhët. Jemi në prag të festës së Bajramit, ku zakonisht kërkohen receta të ndryshme të ëmbëlsirave, dhe sot po përgatis një recetë të shpejtë, të lehtë, pa pjekje, ideale për mysafirët e Bajramit. Në vend të çokoladave, mund të servoni këto që po i përgatisim sot. Të parën do përgatisim shtresën e parë, pasi kjo ëmbëlsirë bëhet në dy shtresa. Do kemi nevojë për 300 gram biskota të bluara, nuk ka rëndësi se çfarë lloj të biskotave përdorni, 300 gram mjaftojnë për pjesën poshtë. Në një ingsht më të vogël, do shtojmë 125 gram margarinë ose buter ose gjalp, nëse keni dëshirë të bëni me gjalp, unë po e bëj me margarinë. Tani këto më njëherë do shtojmë 180 ml qumësht. Shtojmë edhe sheqer. Sheqer mund të shtoni sipas shijeve të juaja. Unë po shtoj 5 lugë gjelle sheqer, mendoj se është mjaftueshëm, por ju po deshet më tipër, mund të shtoni edhe një lugë gjelle më shumë. Tani në zjarë mesatar, derisa margarina të shkrihet. Të biskotat e bluara, do shtojmë edhe kakao që të në merë ngjyrë, kafe, pjese e poshtme, dikon 3 lugë gjelle kakao. Do i përzijem pak me lugë, që të bëhet bashk, kakao dhe biskotat. Dhe tani me këtë përzierje, margarinën, qumështin dhe sheqerin, vazhdojmë shtojmë të biskutat. Duke përzi, duke shtu, pak nga pak. Pra të rësujet është pak nga pak, sepse këto më mbet pak, dikon 50 ml qumësht, më mbet, pra masa është tani tamam, në fund të videos të ju shkruaj edhe masat e sakta, sepse ndryshon nga produkti që po e përdorim rinda, pra nga biskota që po i përdorim, disa biskota marrin më shumë qumësht, disa më pak. Kështu duhet të duket masa. Tani largojmë pjesën e poshtë me anësh, vazhdojmë që ta pregatisim pjesën e dytë, mbushjen, e këtyre ëmbëlsirave. Për mbushjen brenda do kemi nevoj për 150 gram kokos, pra një pako e gjys, pasi një pako është 100 gram, dhe njërën pako do mundohem kështu, me sy të bëj në gjys. Për pjesën e dytë, po ashtu do na duhet qumësht dhe unë po shfrytëzoj këtë qumësht që më mbet nga pjesa e parë. Pra atje më shkuan në total 100 ml, 50 ml kanë mbetur këtu. Këtu do shtojmë tani vetëm edhe 50 ml tjera. Pra përsëri do kemi nevojë për 100 ml qumësht, po 50 janë këtu, edhe 50 tjera do shtojmë. Pra vetëm 50 ml qumësht. Edhe 100 gram tjera margarinë. Dhe vendojmë për sërin vizjar që të shkrihet margarina. Vashtojmë tani edhe këtë shtojmë këtë të kokosi, por për sërin nuk e shtojmë të tërën, pak të eleonësh. Përzijem dhe arsyeja që po ju të regoj kështu, është se disa nga ju më thoni që neve na duhet pak më tepër qumësht, pak më shumë. Pra këtu qëndrojnë të gjitha problemet. Të produktet që i përdorim, jo të gjitha janë nga i njëjta markë, jo të gjitha janë nga një kualitet i njëjtë. Pra të arsye, masat gjithmonë ndryshojnë nga pak. Vazhdoj të shtoj tërë qumështin. Edhe masa e kokosit tani është e gatshme. Tani do na duhet një najlon foli. Duhet që ta shtrojmë poshtë. Dhe të parën këtu poshtë do e shtrojmë masën e pregaditur nga biskotat me kakao. Të duarve do e shtypim duke e dhe në formën e hull dhe të gjatë.
pasiekėm ištruar, kštudu kėdan kta form. Paštojim brindą, ten ištruoj. Pysan, ebord. Gėpr hopur, bitar, pysan, ziz. Pasie ištruojim, tada pysan, ebord. Tani mendikman, anailon folis. Mekultis. Paštojim, ambaštėlim. Në formë, roleje, në ke erotoluar kështu. Një herë mbyllim, në nalon polim, në të gjitha anët, të ke siguruar formën që a kemi dhanë, mos të nalon polat. Tani kam vetur vetëm që ta lëmë në frigorifer, për një orë të ftohet, të shtrënguat mirë, dhe vazhdojmë që ta prinë në copëza më të vogla dhe është e gatshme për ta konsumuar dhe për ta servuar. Dhe tani, pas një ore në frigorifer, pra në frigorifer të thjesht nuk e kam bëtur në ngrirje, është e gatshme për të vazhduar dhe për t'ja dhe në formën. Pjeset e qosheve njerë dhe i largoj që t'na dalin brenda format më të mira. Dhe me të vërtit, shumë shpejt, shumë leht, një super recit, ideale tani për festën e bajramit, për misafirët e bajramit. Dhe të dashur miq, kjo ishte recita që përgatita sot për ju. Shpresoj që do e provoni dhe do e pëlqeni edhe ju. Deri në recetat e radhës, mbetuni të përshëndetur nga unë, të dashur miq.